Do ndalemi pak tek situata e gjaqeve në Shqipëri për të kuptuar se çfarë ndodh konkretisht ditët e sotme. A vazhdon ende që kanuni i lek dukegjinit të zbatohet ose të keq zbatohet në disa prej tyre dhe sigurisht për të kuptuar më shumë se si mundet që pajtuesit të pajtojë gjaqet edhe apo falen ditët e sotme ato ndoshta edhe gjaqet e vjetra në familjet tradicionale dhe të thella në Shqipëri. Ky është një shqetësim që kryesisht ka qenë në zonat e maleve, i njohur më së shumti edhe ndoshta për traditën në zonat e veriut. Megjithatë, do kemi mundësi të flasim me Gjin Markun, kreu i Komitetit të Pajtimit Mbarkombëtar të Gjaqeve. Mirë se vjen. Do të kemi gjithashtu edhe Zenun Alin nga Tropoja, si ku do të flasë për dy hasmëritë e falura gjithashtu me ne. Mirë se vjen, i nderuar. Faleminderit. Kënaqësi. Si është sot situata e gjaqeve, Marku? Përpara se të kaloj edhe të bëj një bisedë më gjatë me sigurisht konfliktet për tokat, veçanërisht për tokat mbeten në problem i madh në të gjitha fshatat, po edhe në vendet në zonat urbane, në qytetin metropole ka konflikte shumë thella. Një pjesë e madhe janë në përgjyqje, një pjesë nuk shkojnë fare në gjyqje dhe duan ta zgjidhin me marrëveshje ose nëpërmjet pajtimeve. Ky proces po veçanërisht në çështjen e tokave edhe në zonat rurale në jug të Shqipërisë përdoret praktika e marrëveshjes e pajtimit edhe ndërmjetësimit ose ndërhyrjes një treti për t'u zgjidhur palë me gjykim më të situash më të drejtë që palët mos shkojnë gjyqje të zgjidhin. Këto quhen një pjesë e pajtimit tradicional. Është me ligje dhe ndërmjetësimi. Ndërmjetësimi është tjetër gjë, sepse aty pastaj fillojnë praktikat edhe të shpërblimin, ndërsa pajtimi tek ne funksionon vetëm mbi bazën e faljes së pajtimit ose të marrëdhënieve. Familjet azhidhin problemin pa hyrë në marrëdhënie ekonomike ose pa hyrë në marrëdhënie detyrimesh borxhesh. Kur bëhen të zgjidhje sa më drejtë, sa më pastra, që palët të mbeten gjithmonë dashamirëse njëra me tjetrën. Dhe ky është një sukses, mund të themi, i traditës së pajtimit. Ne kemi rritur modeli që kemi përpara zotin Zenun Alia është një shembull jashtëzakonshëm, jo vetëm për të tjerët, por edhe për ne si Komiteti i Pajtimit, sepse ai tani është zgjedhur edhe si presidenti i Asamblesë Mbarkombëtare të Pajtimit. E ka zgjedhur jo vetëm puna e përditshme që ka qenë gjithmonë aktiv në të punë, por edhe ka zgjedhur të vetë vepra e tij, i cili në të dy rastet, qoftë edhe për djalin që pati një moment shumë tragjik, ashtu edhe për një pjesëtar tjetër të familjes, të dy rastet ishte forca e Zenunit dhe virtytia e saj familje që bëri t'i falnin. Ja, ta kuptojmë pak më shumë. Zenun, sot bashkë do flasim pak për historinë, po na thuaj pak çfarë ka ndodhur, që kur fillon historia e hasmërisë në familje? Me datën 21 prill vitit 2005, këm pas djalin mësues, edhe ty shku në shkollë, të shkollë aty të oborri, nga të rohet dy nxansa, edhe ky nërhyn, njeri kish pas pistoletën, edhe e nëzori e mërë nxansin kra, a i plumb një litë të djalim. Kështu ishte si rast. Po. Atër unë me njëherë e kom bërë faljen, e kom shtuat familjen varrin, edhe e kom krye vetë këtë punë, me familjen time. Pa ndërhyrje. Pa ndërhyrje. Pa ndërhyrje vetë e kom bërë me vla në marë timin. Qëfar ka ndodhur atë ditë? Djali është përpjekur që të ndaj dy të rindë dhe... Po pra, dy në donë qatë. Po, dhe... Në zonë, sa që më nga të runë. Që më nga të runë. Po, njëra i kesh pas pistoletën edhe e në zorin aty, u fut plumin në kratë në zonë, si ta i plum një litë e djalin. A kuptaj? Edhe unë e bëna faljen me njëherë. Kur kalon të përpara se të kalosht të këfalja, si e ka kërkuar tradita juaj? Si e ka patur tradita ndoshta edhe në zogaj Tropojës, po edhe në zonën e maljëve? Po na kam 200 vjetë se na quhëm bëtyps. Nuk e na pas asë nga të res, asë një loj problemi nuk e na pas, se feste, e ke kupta. Rruga me mirë ishte kjo që veprova unë. Nuk shkohet me vrasje.
A patët ju biseda me familjarët për para se të ndodhte, do më thëmë, para se të fillon të pjesa e pajtimit, apo të uleshin gjaqet edhe të faleshin? O dhe, në moment që e këmë prungë djallin ke shpija, vlaj malë, më tha nuk dëgutëm se i kemë afra ata. Ti krymë, tha veprimet, e kemë ku të varim me këta, i tha shumë stafë, unë një më takërët me e falë, tha shumë nëse i edhe ti më takërët. O, tha shumë takërët, tha jam. Vlaj është i madhi, vlaj është i madhi në familjen të uaj? I madhi. Dhe duhet pëtë gjithmonë besoj i madhi i familjes, si... Pa tjetër. Pa tjetër, din të qka ma mjerë se tjetër i madhi. Absolutisht, pa. Po na nuk e krym, me njëherë si kom shkut, të e dhu ma ku nëjshëm parë të gazetari të pëtenëm dhe i baram të urët, ta nuk në lashtë ta parë, tha, të dhe e ke aromë, ta shë jemër, nuk o problem, ta shë e punë, mirë se ki arë, ta shë unë e kom plan me e falë, dhe, po varro se kanë kjo intervjit, me smajtë buqë papën. Edhe kështu dhe pruëm. Pra ti që në fillim, nëse nuk do të kishtë ndodhur këshu, mund të ma shpjegosh pak me sigurisht edhe nga ana e zonës, nëse nuk do të kishtë ndodhur falje, qëfar do të kishtë ndodhë mes familjeve? Qëfar ndodhë? Dërgohet lajmë, tregohet që jeni në hasmëri. Këtë janë rastet rralla ka edhe familje se nuk jam veçun i veçant që kom falë, shemblë. Pa tjetër, pa tjetër. Mirë, po, unë juve ju kam në programe dhe... Për shpejt e shpejt, nështë ta mund tjetë rastet, është edhe në Kosovë, një rastet edhe ky, që në bo për shpejt e shpejt, slashtë, ata njerëzit nërhynë, edhe unë e kom nërhynë, ka pas vrasje, kom nërhynë, kom shku të familja ti tjetër, ti kom thonë, e ma ka falë gjakin. E ka e kuptës, ata njerëzit ju kanë qare pa nërhynë, se këta janë gjana që nëllën, për ishalla nuk nëllën shumë, se pak shë rast është nuk jesim, atër ishte edhe i rast tjetër këtu. Lëgjën time, edhe i një aksident me vdekje, edhe i e fali. Edhe i e fali, gjako? Pa, pa. Janë njerëzit më të pashtë në këtë periudhë, si e mendon ti, do me thënë, apo sot po largohet ideja e kanunit edhe e hadis? Ja marrën e me mëj si gjithë dhe vajzën e mi akthu e veti, shemull një ullë një aksident, se janë ka një ullën për ditë këtë aksidentet rrugore, të një jem me timon në dorë, e ke kupto? Po. Qa zhjaki me i kërku ati, për shef nuk e bë kërkush. E ke kupto, për du me thënë kem raste së të durë. Ti ke falur dy gjaqe? Une me mëj që ma mjera me falë, se mos me falë, aj që falë edhe Zotit një mënë. E vërtet, e vërtet. Zenun, ti ke falur dy gjaqe në familjen tënde, në fisin tënde? Jo, kushërin një mi është që ka bërë falën, në këmë falë djallin temë. E kuptoj. Pra, kushëriri gjithashtu... Kushëriri pas një aksident me makinë. Dhe kështu ka qenë edhe... I rapa hirë edhe vdisha edhe... E kuptoj. E gjejmë shpesh faljen e gjaqeve, Marku? Në kur është puna për aksidentet me pasoj jetën, realisht ka marveshje, ka edhe pajtim, ka edhe falje, sepse e dinë gjdo familje ka një makinë në shpi. Dhe e dinë se një ditë mund të përbalet edhe vetë me një moment të tilë dhe se si duhet të veproj. Por, për sëri kur ka të bëjmë me humbje në jetës, se janë të detyruar të shkojnë, të bëjnë vizitën e partë, të shkojnë në momentin e ngjarjes tragjike, të ngushlojnë, duke në bërë ngushlimin sigurisht e nështë hapi mëj mirë, mëj silëshëm, që të regon virtytin edhe në bazë të zakonit. Është detyruar gjdo familje, veçanërish kur ka të bëjmë me problemet të tila, për ne si pjesë e nërmjetësimit e pajtimit, them që është te për e nevojshme që të tregohet këj moment. Maturi. Kjo maturi. Pra pala tjetër, sa do t'jen të agresi ose të mund të fëjmi në i moment të tensioni pala tjetër,
duhet ma bëjnë gjitha përpjekjet të gjejnë mënyrën se si të çojmë mesazhet që duam të vijnë. Kjo është e domosdoshme. Por është më e lehtë thua gjithmonë në rastin e aksidenteve. Kur është më e vështirë? Më e vështirë është në momentet kur ka vrasje me si thua, me qëllim. Me qëllim, me dashje. Edhe vrasje pa dashje në këto momente sigurisht. Edhe pa dashje. Edhe pa dashje duhet se të bëhen përpjekjet sepse është vrasje. Patjetër, po. Në normat kanonore sigurisht vrasja qoftë edhe aksidentale qoftë quhet konsiderohet gjak ose vrasje të vdekje dhe vdekje ose gjak qëhet si pas kanonit qëhet gjak i cili duhet të zgjidhet detyrimisht në përmjet virtytit edhe faljes. Po. Pra marveshjet pastaj rregullat etike si mënyra sjelljes, mënyra komunikimit, dërgimi i njerëzve sa dhe dërgimi i atit i cili çon fjalë duhet zgjedhur. Në mënyra se si dërgohet, personi që dërgohet duhet zgjedhur dhe duhet zgjedhur me shumë kujdes. Po në këtë rast ka shkuar vetë Zenuni. Antena Zenuni është si babai i djalit. Jo vetëm si babai i djalit që ka treguar cilësinë sepse ka marr dhënje shumë të mira dhe në familje. Unë kam qenë vetë në proces pajtimi kur xhaxhaj i vajzës që ishte viktim pikrisht nuk pranonte. Nuk pranonte. Nuk pranonte, jo. Jo, duhet të ndalim vetë më i madh bilës. Po, duhet të ndalim vetë ky moment. Po, Zenun, të të pyes pak. Bashkëshortja juaj jeton? Jam ka vdekur. Sa vite, në cilat vite? Në 2012. Në 2012. E keni pyetur atë atëherë për faljen e gjakut? Për me fol drejt, unë kom vetë kërkom vetë vllajën e madh. Vetëm vllajën e madh. Asni i familjes me vëllezër se 7 vëllezër. E gruaja ata gjithë janë pajtuar me veprimin që e kanë bërë. Pra edhe se duhet me e kuptu, ë, dhimbja e një nëne është shumë e madhe. Jo, jo. Sigurisht. Krejt në rregull. Por e kam fjalën kur ja tha atëherë bashkëshortes tuaj, çfarë ju tha? E mban mend? E patja jo të vështirë? Edhe ajo tha, po më na panjo, tha, "Dali ju, tham të pavrati ka." Do të kishim tonë inshallah na fal. E ke kuptuar, po do të thonë kur ja kthen i gjan veti, zgjidhja është e bame. Kur nuk ja kësa vetja, zdi sa përmë kuptoj. E të kuptoj, shumë mirë, po, duhet me e pa një herë edhe nga vetja, gjithë situatën për para, ta mendosh veten në pozicionin e tjetërit. Në pozicionin e tjetërit, po. Të atër i shko në vati. E kuptoj. Ja, s'kom pas problem farë në këtë lojit. Du të të pysë. Êshtë falenderime. Absolutisht, falenderime dhe kjo është sjellje shumë e mirë, po duhet kuptoj, është shumë nderuar, shumë nderuar. Një njeriu të matur të maleve. Po duhet kuptoj, ndonjë tjetër, a pati ndonjë person që të tha mendoje dy herë, pavarësisht se ti e kishe vullnetin e plot për ta bërë këtë gjë. Unë, mos me thraj nuk jam marrë me atë probleme. E kuptoj. E kuptoj se ka të cili farë lloj njeriu që mund të thonë këtë ja me, unë kom qyrë vesh punën time. E kom vendos vetë. Dhe vladë time. E ke kuptoj se ka që të më ka njohë me rast e tjera, këtu me që me regullu një problem, i ka dalë, kush rinë një letë i ka hanë, jo kështu jashtë, po du më thonë, kom pas probleme. Po. Kështu, i shala nuk në shqetë zotin atë alloj tipash, që prishin punë këtë punë. E kuptoj. Familje janë simboli të dy palët, si pjesa e nënës djali që ka patkeqësisht ju ka ikur, po edhe Zenunit janë familje kultivuar shumë mirë në aspektin e marrëdhënieve me shoqërinë, po edhe me traditën. Zenuni është një njeri që të e njohin vetëm gjithë misionarët dhe e kemi pjesën më të mirë të punës tonë, por e njohin edhe të gjithë qytetarët, në Kosovë, në Shqiprinë, në Veriut, në gjithë vendin. Zenuni është i pari që mund të them i bënë telefon kur ka një problem, edhe ne në atë zonë, po, në atë zonë Zenuni është nërë të parët që ka miqë, kolegë të jashtëzakonshëm, ka Feta Bekollin, ka që është Hoxhë, ka kolegë shumë të mirë, ka në Bujan shumë të mirë, tani kanë ardhur edhe njerëz të po vërshojnë edhe njerëz nga jugu që bën pjesë e jona, ka avokat shumë të mirë që i njojnë edhe proceset ligjore shumë mirë, kemi doktor shkenca Gjergj Habilaj, nga jugu që është mjaft në mështetës në të punë, kur është puna për këte rrugë, si thua, traditës pozitive në mështetës drejtës, po promovojmë
edhe aktiv, janë aktivizuar, kemi në Kukës, për shembull, Saligerën edhe Oksinanin, kanë dekur një pjesë e madhe e atyre që vërtet se nuk një një edhe. Kemi aktivizim edhe Grashkot e funit, është e bia e Avdiregjës, e cila, edhe pse është nën me fëmijë, me probleme ekonomike të tëra, po është mbështetëse shumë e madhe. E qartë. Dhe kemi, do në thënë, përpiqemi të ruajmë të traditëve që në është të frymë dhe kulturë që sillë praktika e Zenonit, të gjitha tyre familjeve që kanë falur, dhe kërë kanë falur, se edhe çështja e ndërmjetësit është problematike. Kemi pas të raste që na ka qëndruar i ngujuar 6 vjet një misionar. 6 vjet? 6 vjet i ngujuar sepse u prish pajtimi. Dhe mori për sipër. E mori për sipër në atë formë që pikrisht palët si çduket i engarkon. Si u prish pajtimi se ndodhi vrasja, e mori, si thua, një tjetër brenda gjakut viktimës, qelloi e vrau personin. Dhe në këtë rast, pesha bie mbi pajtuese? Ne kemi pas misionar të tillë ndjes pas Tom Zefi, për shemb, si thirë i baraktarat, ja i bëri në 100 sa vite si fis burg me burrat e fisit, por sa doli, mblodhi 300 vet fisit, burra gra, edhe u tha, kemi 11 të vrarë, sigurisht në që se do më të bëjmë, ne i kemi forcën si fisë, se e demokracia, mund të bëjmë dhe 11 arkivolle, por nuk të, unë të them, nuk do të bëjmë. Unë kam dy djemë, në që se me jep një fjallën, unë këta dy djemë i lë pengë, dhe duhet bëjmë pajtimin. Absolutisht u bënë. Pra, dhe nuk pati asë një problem më. Nësë pati asë një problem më. Po, dhe ka të tila vendime. Ky rasti i Zenonit është një rasti jashtëzakonshëm, sepse e ka marrë vetë për sipër, duke pas parasysh, e ka marrë vetë për sipër që t'i dalë për balë përgjësis dhe nuk pyës për asë njëri tjetër dhe do të marrë vendimin. Ka pas fatin që edhe bashkëshortja ka mbështetur. Dhe pas taj kjo punë bëhet, kur ecën, ecën shumë mirë. Në pajtimin e gjaqeve, pyetet gjithmonë më i madhi i familjes? Sigurisht është... Si në rastin e Zenonit që ka pëtur të vlanë? Është normë, është detyrë. Po? Po, në i rast tjetër kam qenë edhe po në Gjakovë, se Zenoni ati ka gjithë aktivitetin edhe ekonomik, kam qenë në Gjakovë dhe djali Gjegjet nga prishi gjithë kuvendin edhe që kishim shkuar me prifte, me kishim nejtë 12 ditër ati, kishim nejtë njërë pikrish për të shkuar edhe vajtëm ditë në krishlinjës duke menuar se do mbildim. Vlezrit të jenë dakort, djali Gjegjet erë në prishi. Erdi direkt në kuvendet dhe tha, unë se falë. Nuk e falë. Po. Dhe kështu prishet e gjithë pajtimin. Edhe nëna që se kishte tja atin viktima, nëna që donë të ta bënd të këte punë, nuk vendose do të ma. Në sa procese pajtimi e Dani Marku, në këto momente, ose komuniteti juaj? Po, kemi edhe që në Gjakova, edhe në Tiranë, në fshatrat të kudo që ka gjitha problemet, misionartë janë që kolegë Zenonit janë kudo në për fshatra, Zenonit, po të apysë është Zenonin të thotë në filan shatë, do të qëmë fjalë filanit, sepse aje mbulon zonën, aje është të njërë. Dhe në fshatra përgjithsisht ne patëm që nga viti 2000 patëm organizuar që të integronim mësusin e fshatit, krye plakun edhe një misionar në reputacion që njëhet, si pas traditës në përfshatra, dhe të i bënim si grupë të kultivuar, do më thënë të bashkohor të pajtimit, edhe kjo funksionoj për disa kohë, por me vdekin, me largimin nga jetat të misionarëve shuar që një fëshin në të gjithë zonën, pikrisht pas taj kemi patur probleme, sepse duen zëvëndësuar falë e traditës e ndjekin pjestar të familjes, nuk duen ta humbit si traditë. Kemi për shemëll në... Sa është pajtuesi më i gjaqe? Tu në Zalbastar, në gjithë zonën e Benës, Bena, që ka probleme, edhe rralë ka vrasje, por ka pas vrasje, vetëm kur kanë shkurë në metropole, djali i Musa Abazit, një figurë, e është zakonshme, ati e ka marë përsi për e vazhdojnë punën e ti. E ka marë dhe vetë shëqata e ndjek të birin, Selimin, e ndjek me shumë respekt, me shumë obligim, pra kanë një të di. Sa vjeqë është pajtu e si më iri? Pajtu së të ri kemi përgjithsisht djemët që mund të themi djemët e Zenonit, po t'i që i fjallë dhe në Londër e ka, unë jam i bindur sa do shkoj me vrapa, t'i ku të shkoj e po. Dhe kjo është fati që kemi. Kemi djallin e Zef Sokolit, për shemull, që e vazhdojnë atje. Janë të gjithë, si që vazhdojnë dhe vajza Bujana, vajza Diregjës,
Ashtu siç na vin pra na, kur aktivizohen njerëzit në të drejtim është një gjë shumë e madhe. Ka gjithmonë bashkim. Të falenderoj shumë Marko që ishe. Ju falenderoj juve si televizion sepse e trajtoni me shumë kujdes dhe me shumë përgjegjësi. Gjithmonë me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë Zenun që ishe me ne për modelin që solle dhe gjithashtu për kulturën. Faleminderit. Faleminderit edhe shëndet për ty edhe për familjarët e tu. Do ta mbyllim këtë pjesë dhe do ndalemi pas pak tek 87% e atyre të cilët ritestohen sepse nuk e marrin provimin e patentës. Nuk e njohin kodin rrugor, ku qëndron problemi në gjithë këtë situatë, pas pak.